Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Nuk e pas kemi ditur, kjo është vitamina më e mirë për trurin, ja ku mund të gjeni. Pavarësisht të gjitha këshillave të mjekëve dhe ekspertëve, për një djetë sa më të pasur u shimore, duket se mungesat në vitamina janë ende prezente. Këto e pohojnë shumë mjek të cilët shprehen se pavarësisht larmishmërisë në ushqime, jo të gjithë njerëzit arrin të zgjedhin ato me më shumë vitamina. Veçanërisht disa prej tyre të cilat duhet të konsumohen çdo ditë dhe në mënyrë të vazhdueshme. Këto vitamina luajnë një rol të rëndësishëm në mbarvajtjen e të gjithë organizmit dhe trurit. Me shfaqjen e shumë sëmundjeve të reja, apo për hapje në atyre të vjetrave në për të gjithë globin, mungesa e tyre pa dyshim që vjetë re. Në këtë artikull do të gjeni sasin e dur të elementit kyç që ju ndihmon për një kujtes dhe trumë të fort. Vitamina që ju duhet për shëndetin e trurit, quhet kolino ose ndryshe B4 që prej vitit 1998, është renditur ndër nutrientët më të rëndësishëm për organizmin e njëriut, gjendet me shumic të vezët, mishja po bulmeti, por me gjitha të duket se shumë njërës vuajnë nga mungesa e saj. Kjo vitamin është rëndësishme për funksionimin e mirë të të gjithë organeve dhe veçanëri shtrurit, Sistemi nërvore përdor këtë vitamin për të forcuar kujtesën humorin dhe lëvizën e mirë të muskujve. Duke e këthyrë kështu këtë nutrient më të rëndësishmit për mbajtjën e trurit në form. Doza e dur për gjdo organizëm, me gjithë mëlqia e prodhon vetë një sasit të caktuar të kolinës, pjesa më e madhe e saj duhet të meret nga ushqimet. Për këtë rekomandohet konsumi një sasit të caktuar gjdo ditë, Mjekët për 20 vite shtashmër rekomandoj një dosë ditore prej 550 mikrogramësh, në përburat dhe 425 mg për gratë. Kjo dosë rritet për gratë shtazënat të cilat duhet të marin 550 mg kolinë në ditë. Marja e kolinës në përmjet ushimeve nuk është e vërshtirë, pas ti vetëm një vezë përmbanë, 113 mg kolin në gjdo kokër. Mjekët të rekomandojnë të mos konsumoni më shumë se 3 vezë në dit, ndaj kolinën mund të amerni edhe nga ushqimet të tjera. Sasi të më dhatë sa aj gjeni të këmish ja po bulmeti, në këtë mënyrë do të keni një djet të shëndechme. Kjo vitaminë funksionon si një kur parendaluese, kundër plakës të trurit apo së mundjeve si Alzheimer apo dementia. Nëse merët në dozat e parashikuar nga mjekët kolina, do të funksionoj si një mbrojtës e përqelizat dhe neuronet e trurit. Në këtë mënyrë do të keni kujtes më të fort dhe më të shëndechme. Vitamina për trurin dhe burimet ku mund t'i gjeni ato. Truri është organi më i rëndësishëm i të gjithë trupit tonë. A i regulon të gjitha funksionet vitale si dhe vëndin, ku ndërgjegja jonë, mendime tona dhe personaliteti ynë dalin. Për këta arsye, duke u kujdesur për të, është shumë e rëndësishme. Vitamina kryesore për truri mund të jetë veçanërisht e dobishme, nëse vini re se jeni shumë të lodhurë ose që performanca ju e mendore nuk është 100% e potencialit të saj. Cilat janë vitaminat më të mira për trurin? Vitaminat janë një seri substanca është natyrore të nevojshme për funksionimin e dur të trupit tonë. Ato gjende natyrshëm në ushqime që konsumojmë, prandaj një diete e ekuilibruar duhet të jetë mjaftueshme për t'i mbajtur ato në nivele adekuate. Ndër të gjitha vitaminat ekzistuese, disa kanë efekt veçanërisht pozitiv në tru dhe në funksionet e ti kryesore. Kështu për shëmbull mund të përmjërsojmë kujtesën ton ose dhe mëndjen ton. Problemi është të ndonjëherë, njëherë deta jo nuk është aqë optimale sa duhet. Për këta arsye është të rëndëstishme të njihni vitaminat, më të rëndësishme për trurin dhe në të cilat ushqime mund të gjeni. Vitamina A, vitamina B1, vitamina C dhe vitamina D Vitamina A është një orë si beta-karoten dhe është një nga vitaminat më të mira që ndihmon më shumë për kujtesën. është zbuluar se mungesa e vitaminës A mund të shkaktoj probleme serioze si që mund të jetë verëbëria e përhershme. Po ku mund të gjeni vitamine na? A i është një pigmenti portokallit të kuq dhe gjendit në ushqime si karota, kungu, mango ose papaja për këtë arsye të hajt fruti kësa ngjyre mund të ndihmoj nëse vëreni humbje të kujtesës. Vitamina B1 E dyta nga vitaminat për trurin në listën ton, njete dhe stiti amin është një nga komponentët më të rëndësishëm për trurin dhe sistemi nervor. Gjithashtu lua një rol kyç kur bëhet fjalë për kthimin e ushqimit në energji. Ajo gjithashtu ndërhyn në funksione të tjera jetësore, të tilla si qarkullimi i gjakut ose futja e glukozës. Sa i përket efektit të saj në tru është vërtetuar se mungesa e vitaminës B1 mund të shkaktoj dhe pasoj e negative si humbja kujtesës dhe deri tek depresioni. Kjo substancë është shumë rëndësishme për trupin dhe gjendet në mish, si mish pule, mish deri apo vici, si edhe në frutat të thata. Këtu do të ndaj me ju disa rekomandimet të cilat do t'ju ndihmojnë të, ndihmoj të rrisni memorjen, kohën që përqëndrojni dhe funksionin e trurit kafja bën që të jesh më i përqëndruar. Nuk ka faktor magjik që rrisin me njëherë IQ-në, apo që të bëjnë më të mënqur, por ka substancat të caktuara si për shëmbu kafeina, që mund të ndihmoj për të pasur më shumë energji dhe do të ndihmoj që të përqëndrohesh. Kafeina gjendet e kafja, qokolata, pijet energjike dhe disa mjekime. Kafeina të zgjon, por efektet e saj janë një të shkurtër. Bidoza në kafein të bënd të ndihë shjo mirë. Peshku është vërtet ushqimi trurit. Peshku është një burim proteinash dhe si pasoj, është një nëzitës i shkëllqyër trurit. A i është i pasur me omega 3. Këto i të shëndosha kanë fuqit të mahniqme për trurin. Një djetë që përmba nivellet të lartat të tyre, bën që të ketë më pak rezik për dementja dhe fuqia mendore bie më nga dal. Për më tepër, këto aminoacide mund të luaj një rol jetësor në rritin e kujtesës sidomos do kur plakemi. Hani që do dit pak arra dhe qokolat. Arra dhe farat janë një burimi mirë i vitaminës e që lua një rol antioksidant. Qokolata e rë gjithashtu ka vetit të tjera të fuqishme, antioksidues dhe përmban stimulant natyror si kafeina e cila mund të përmirësoj fokusin. Shio pak çokoladë të errët të shoqëruar me arra për të marrë të gjitha përfitimet që ju nevojiten. Shto në dietë avokado dhe drithëra të plota. Çdo organ në trupin ton varet nga qarkullimi i gjakut, sidomos zemra dhe truri. Një djetë e plotësuar me dritra dhe fruta së të avokado mund të ullë riskon për probleme me zemrën dhe të ullë kolesterolin e keqë. Kjo gjithashtu ullë rezikun që formohen plaka në gjak dhe rritë qarkullimin e gjakut dhe ndaj ndihmon që lizat e trurit. Gjithashtu dritrat e plota kontribojnë për të pasur fibra dhe vitamin E edhe pse avokadot ka një ndyrë, kjo është një ndyrë e mirë, e cila ndihmon për një qarkullim sa më të shëndechëm të gjakut tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë qdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra to. Falemin deri që e patë videon në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!